se 4 muaj prej se do të mbahen zgjedhjet e rregullta kësaj radhe parlamentare, pra nën shkurt, dihen kush do të jetë ata kandidatë që do t'i dalin përballë Albin Kurtit si kryeministër, pra pretendentët për t'ia zënë vendin nga Lidhja Demokratike e Kosovës është kryetari Lumir Abdiziku, nga PDK-ja kryetari aktual i Mitrovicës zoti Bedri Hamza, kurse nga AK-ja dhe koalicioni i saj me Nismën dhe të tjerët zoti Ramush Haradinaj. Cilat janë gjasat e tyre, me çfar ekipesh do t'ja mësojnë që t'i fitojnë zgjedhjet dhe çfar programesh mund të shohim, do të fillojmë t'i diskutojmë me sonte. Me mua sonte, pra në këtë panel, zoti Vebi Kajtazi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zoti Blerim Canaj, mirëmbrëma edhe për ju. Mirëmbrëma, zoti Raman Pasarizi. Mirëmbrëma. Kurse në nanën time të majtër, zoti Avni Arifi. Mirëmbrëma. Mirësardhje, zoti Labinot Balaj. Saj mirësardhje, zoti Gazmi Raci. Mirëmbrëma. Pyetja kryesorë është, me këtë ja filloj, po para se t'ja filloj, do të shikojmë edhe se si po përzigjen qytetarët të cilët i kemi thirrur që sonte në pyetjen në Viber të votojnë se a do të kush do t'i fitoj zgjedhjet, pushteti apo opozita, të shohim sa do t'a kemi gati përzigjen nga Rezia. Po e kemi. Pra tash për tash në fillim të emisionit ky është rezultati, pushteti 42%, opozita 58%. Kësa i radhe nuk ka nga të tile që janë shprehur se nuk e dim, pra, shohim një vendosmëri të atyre që kanë votuar. Po, filloj me ju, zoti Raci. Zoti Albin Kurti hynë në këtë garë duke qenë kryeministër. Është hera parë që zoti Kurti garon nga pozita e udhëheqjes së qeverisë dhe madje garon pas një mandati të plot 4 vjeçar, diçka që nuk e kemi parë te askush tjetër. Përball i ka dy ministra, pra zoti Lumir Abdiziku madje ka qenë ministër në qeverinë e tij në Kurtin, ministrin tjetër Bedri Hamza, i cili siç e thash është edhe kryetari i Mitrovicës tash dhe një kryeministër në dy mandate, ndonëse asnjërin të plot zoti Ramush Haradinaj. Si po e shihni se si po hyn zoti Kurti në këtë garë? Natyrisht që është garë interesante, sepse kemi kandidat për kryeministër që janë paralajmëruar më herë në radhën e opozitës. Fillimisht kishim zotin Abdiziku, i cili madje përgatiti edhe një program, prezantoi edhe një program. Kemi zotin Bedri Hamza, i cili ende s'ka paraqitur program për posë njësot takimeve që po imban në objektet e komunës me ambasadore të tjerë, edhe kemi po ashtu zotin Haradina që ka bërë një koalicion pak ma gjërë që duket ka qenë një koalicion ma shumë për të menagju qështin e kalimit të pragut ose jo. Koalicioni AK Nisma është koalicion për kalim pragu? Po naturisht, unë mënej ashtu edhe shumë e kanë diskutu që është koalicion në pragu, për shak se është parti që nuk është reformu, ka dalë prej zgjedhjeve të 2021-s pa reforma, nuk ka leadership të reformuar, për kundrazi në parti tjera, dy tjera të opozitare që janë më të mëdhaja, ka pas reforma në kreun e tyre, dhe po ashtu edhe në ekipet që do dalin për balë zotit Kurti. Unë mendoj që pra ju përthoni se zotit Kurti dhe zotit Haradina i hynë ngarë si politikë në vjetër. Po, për shkak të AK-ja ka pas informata informacione, diskutime, thashë thëmë, në fillim të vitit që mund kishte një ndryshim të leadershipit. Janë përmend disa emra, përmend aso kohë, përmend kryetari Gjakovës, zotë Gjini, që mund tjetë një lider i arshëm. Ja, kësë, por faktisht nuk ndodhi ajo reform që u folë shumë, ma dhe me sa kujtoj edhe na në Rubikon kemi folë për qështjen e ndryshimit të leadershipit në AK. Te zotë i Kurti, unë mendoj që ati i nevojitet një ekip e re, për dalë për balë. Një ekip e re, kur thoni, që ka keni mendje? Një ekip e re e njerëzve cilë do të mund të ishim ministrat e arshëm potencial në qeverinë e ti, për ta që vendin më shpejt ose më afër Bashkimit Evropian, se mos harrojmë kemi agendën e Bashkimit Evropian 2030-ën, ju përshin një Shqipëri dhe në vendet tjera veç kanë fillu qeverit me u përgatit për agendën 2030,